Rreth 600 dosje me dëshmi të masakrave që ka ndodhur në Kosovë gjatë vitit 1999, nga sot do të jenë në zyre të Institutit të Krimeve të Luftës. Në 16 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, me një ceremoni është bërë dorëzimi këtyre dosjeve të parat nga funksionalizimi institutit, nga kryetari i Këshillit Koordinues të Asociacionit Familjar të të Zhdukurve të Kosovës Ahmet Grajqevci, tek drejtori institutit Adhe Hetemi. Hetemi tha se ky hap i rëndësishëm nënkupton edhe një zotim për të mos harruar të kaluarën. Instituti është pikë grumbullimi e dëshmive të krimeve të kryera gjatë luftës në Kosovë dhe qendër ku të gjithë ne mund të japim kontributin ton për të vërtetën historike, drejtësinë dhe paqen. Grajqevci u shprej lumtur që pas 25 vitesh tani ka një adresë ku do t'i dorëzojnë dëshmitë e krimeve të forcave serbe në Kosovë. Dhe kam liftu që një ditë jetë një institucion, një institut që dhe t'im ledhë gjitha dëshmit, sepse shumë dëshmi dhe fakte në kanë humbur, duke bartur për një venin e tjetër ven. E kryeministri Kosovës Albin Kurti, derisa kaftuar të gjithë të bashkohen në këtë nism të rëndësishme, ka thënë se janë duke u angazhuar për të dokumentuar atë që ka ndodhur gjatë luftës. Kurti tha se janë duke u angazhuar edhe në përgaditjen e padis për gjenocid. Janë duke punuar profesionistët dhe ekspertët tonë, qeveria mbare, posaçërisht Ministria e Drejtësisë për krejt çfarë jemi zotuar. Në Kosovë ka pas gjenocid në pranverën e vitit 1999. Ky gjenocid as nuk harrohet, as nuk falet. Instituti ishte shuar në vitin 2018 për të rithemeluar 5 vjetë më vonë derisa është ende në fazën e kompletimit me staf për të punuar me kapacitet të plotë.